kemi premtuar, vjojmë të respektojmë tre tëtë, apo ja, eh? Pra të respektojmë traditën, do të jemi transparent dhe transparenca do jetë në vazhdimësi, dhe kur them transparenca, pra kontaktet me media dhe informacionin e detajuar që ne do japim medjave gjatë gjithë kohës për zhvillimet që do ketë ky institucion. Natyrisht pastaj shumë prej masave ose reformave të brendshme që do nënmarrin, përfshi edhe ato ndryshime të legjislacionit që janë premtuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit, kanë bajnë me transformimin, pra ose me të në tretë. Si që mund t'jeni në djeni, me datën 13 u mbyllën regjistrimet e raundit të parë, pra të studentëve të rinj, pra të maturantëve, dhe në përfundim të këtij raundi, ne kemi në total 682 studentë të rinj të regjistruar. Nga këto 682, janë programet bachelor, pra programet trevjeçare, dhe janë edhe programet me karakter profesional ose programet dyvjeçare, sepse ne kemi tre programe dyvjeçare. Është trendi i njëjtë në raport me vjet, për hir të vërtetës, më duhet ta them këtë, pra duke krahasuar shifrat është pothuajse i njëjti trend, pothuajse i njëjti trend. Para e dyta, përfitoj nga rasti nëpërmjet jush, tani t'i bëj thirrje maturantëve të rinjve që ka përsëri dy mundësi të tjera, nesër shpejti, pra duke filluar që nesër besoj, data 19-21 shtator do jetë raundi i dytë i dhënjes së preferencave, pra i listimit të preferencave në portalin U Albania, U Albania. Dhe ftoj maturantët përsëri, jo vetëm të Shkodrës, po të zonës veri-lindore, ku do janë përsëri nga Ulqini, nga Tuzi, që ti bashkohen universitetit, ta shfrytëzojnë raundin e dytë, sepse është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Pastaj do kemi një raund të tretë midis datës 10 dhe 25 tetor, por që maturantët mund të vinë drejt për së drejti në IALT me kushtin që t'jenë në portalin U Albania. Ky është kushti. Ka një moment të rëndësishëm të raundi i tretë. Pra, diku midis besoj nga data 8 dhe data 23 tetor, do të mund të hapet nëpërmjet QSHA-s besoj, apo nëpërmjet me dakordsinë e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, mund të hapet formulari A1Z. Si që e dini, A1Z-ja është për të rinj apo maturantë që parasysh nga me të ndryshmet nuk kanë pas mundësi të plotësojnë formularin A1. Dhe kjo është një mundësi e re, ta shfrytëzojnë të. Ka plot të rinj që për arsye të migracionit, ndoshta për arsye shëndetësore, rrethana të tjera, familjare kështu me radhë, mund ta kenë humbur një shans të tillë. Dhe midis datës 8 dhe 23 do jenë të vëmendshëm, do njoftojmë edhe ne nëpërmjet kryesekretares, e cila për hir të vërtetës po bën një punë shumë të mirë, që të plotësojnë formularin A1Z dhe të kenë mundësi pastaj për tu regjistruar për të ardhur te raundi i tretë. Të shohim. Keni parasysh që këti numri të studentëve në bachelor do t'i shtohen edhe regjistrimit e reja në studimet e ciklit të dytë ose studimet e masterit të shkencës dhe master profesional. Për të kujtuar edhe herë, ne kemi pra si Universiteti i Shkodrës, ne kemi 30 programe në bachelor, kemi master i shkencave 14 programe studimi, master profesional kemi 22 programe studimi dhe pastaj siç përmenda në kryetherës, janë 3 programe të cilat janë dyvjeçare me karakter profesional. Dhe është një program studimi i formimit të vazhduar dhe programi i drejtësisë siç e dini, mbi bazën e ligjit është program 5-vjeçar. Natyrisht, më lejoni të shtoj këtu, jemi në pritjellë të kuotave për dy programe studimi të ciklit të tretë, që është ekonomi dhe turizëm i qëndrueshëm dhe albanologji. Ne kemi kërkuar për albanologji në 10 kuota, shpresojmë këto ditë të miraton nga ministria. Unë dje kam patur një takim me zëvendës ministrin e Arsimit dhe Sportit për këtë qëllim dhe 20 kuota për ekonomi dhe turizëm. Kemi burime të brendshme në respekt të ligjit dhe në të arsimit lartë dhe në respekt të udhëzimeve të ministrisë. Dhe shpresojmë që të paktën të ruhet trendi i vitit kaluar dhe mundësisht të kemi një numër gradual në rritje. Natyrisht, duhet të them që programet të cilat vijojnë të jenë të kërkuara, sepse është fuqia tërheqëse e tregut të punës dhe rrethana të tjera, mundësi të punësimi në biznese, në korporata, apo njohje një diplomë edhe jashtë, sepse janë prioritete që nuk janë vetëm në Shqipëri, por janë kudo në hapësirën evropiane dhe më tej.
Fakulteti Ekonomik ka një numër të mirë në këtë fazë, pra të parë të studentëve, janë 157 studentë me administrim biznesin dhe me financë kontabilitetin me një numër të pëlqyshëm. Kemi Fakulteti Drejtësisë ka 32 regjistrime të raundit parë, është një numër i mirë sipas meje, duke pas parasysh që është një program 5-vjeçar integruar. Kemi Fakultetin e Shkencave të Edukimit, 129 studentë regjistruar dhe këtu kryesisht pra edukim fizik dhe sporte janë student, besoj një përqindje e mirë, mund të them, edhe psikologjia po ashtu. Dhe Fakulteti i Shkencave të Natyrës, por duke pas peshën kryesore programit e infermierisë, pra të lëndëve klinike dhe paraklinike, për shemb, më lejoni të them që kuotat e infermierisë së përgjithshme janë plotësuara tashmë 100%. Dhe ka një afër shumë afër plotësimit të këtyre kuotave janë edhe programet e fizioterapisë apo infermieri mami. Kemi gjuhë huja në numër DC mund ta them të mirë, ndoshta programi gjuhës angleze, por kanë probleme programet e tjera, shohim raundin e dytë dhe tretë. Dhe natyrisht e lash për në fund Fakultetin e Shkencave Shoqërore, sepse këtu situata nuk është hiç e mirë për hir të vërtet. Edhe trendi i vitit kaluar, siç ju e dini, ne kemi diskutuar së bashku edhe gjatë garës për organet drejtuese të këtij universiteti dhe është ne kemi vetëm 12 studentë të regjistruar dhe janë disa programe studimi, pra një numër shumë i ulët i studentëve. Dhe programet e karakterit profesional që janë 43, që specialisti i lartë elektrik janë 21 student të rinj, teknik sisteme dhe rrjetesh kompjuterike janë 15. Tani, sipas meje dhe një analizë të shpejtë referuar këtyre numrave dhe pastaj jam i hapur për çdo lloj pyetje. Dy janë përfundimet që unë zgjerr si rektor i ri në këtë detyrë dhe që unë menjëherë pasi të fillojnë viti akademik me 7 tetor, do filloj një diskutim të gjerë pranë njësive bazë, pranë departamenteve, pakten për dy drejtime kryesore. Fakulteti i Shkencave Shoqërore lipset një reformë urgjente. Çfarë do të thotë urgjente? Ne do të rishikojmë nga e para programet. Programet ndoshta klasike që janë vetëm gjuhë ose letërsi apo vetëm gjeografi ose histori, ndoshta ka ardhur koha që do riparë. Natyrisht nuk jam unë që i vendos, por unë do të hap diskutimin me personelin e brendshëm atje se ato janë specialistët, natyrisht edhe me ish pedagog të këtij fakulteti që sot janë ose në pension ose mund të jenë atashuar pranë institucioneve të tjera që kanë një përvojë të gjatë. Mos ka ardhur ndoshta koha që ne të shikojmë mundësinë e një programi të vetëm bachelor në albanologji në ciklin e parë dhe pastaj studentët që diplomohen këtu të mund të ndjekin profile të caktuara, histori, gjeografi, letërsia, por në ciklin e dytë. Kjo është pra një pyetje që unë e shtroj dhe do ta diskutoj me kolegët atje, por diçka duhet bëjmë. Pra, një reformë e brendshme e kurrikulës. Fillimi i diskutimit për dizenjimin e programeve të reja në këtë fakultet, edhe në të tjera, por sidomos në këtë fakultet. Dhe disa ndryshime të legjislacionit, ndoshta, na bëjnë ne që të kemi shpresë, dakord, dhe të jemi optimist që të paktën për vitin tjetër ne të kemi një situatë tjetër. Por këtu, situata kjo është pra që të jemi shumë transparent dhe realist me njëri tjetrin. Së dyti, duke parë trendin e regjistrimeve të programet me karakter profesional programet 2-vjeçare, dalim të një pikë tjetër që unë e kam ndarë me personelin e brendshëm akademik gjatë garës për rritjen e numrit të programeve 2-vjeçare. Ne do ta kemi një drejtim tjetër të punës tonë, rritjen apo dizenjimin fillimisht të këtyre programeve 2-vjeçare. Vetë departamentet do të eksplorojnë çdo lloj mundësie të re, pra që të rritet numri këtyre programeve, sepse kemi fashën e studentëve të maturantëve, të rinjve, të cilët kanë mesatarin në 6.5. Dhe programet me karakter profesional janë shumë të rëndësishme sepse ka shumë treg pune.
disa për institucione kanë patur sukses, do në kam përmend disa herë për shembull Universitetin e Durrësit. Ne kemi vetëm tre programe. Pra ne do punojmë fort në këtë drejtim. Këto janë dy, pra nisur nga raundi i parë. Në momentin që do përfundoj raundi 2 dhe raundi 3, unë përsëri do jem këtu para jush. Unë do filloj qysh sot kontaktet me departamentet, do jem sot në orën 2 në departament në një prej departamenteve të Fakultetit të Shkencave të Edukimit, ku do bëj jetën departamentale dhe do diskutoj këtë çështje me kolegët atje. Kjo është situata se tushë programeve dhe e regjistrimeve deri në këtë moment. Kështu që nëse keni ndonjë pyetje që lidhet me kryesisht me regjistrimet, natyrisht edhe për çështje të tjera jam i hapur, por mendoj që mund kemi mundësi të tjera apo raste të tjera që të kontaktojmë së bashku. Faleminderit shumë. Sa kanë qenë vitin e kaluar? Urdhro? Po. 682 janë këtë vit dhe vitin e kaluar kanë qenë 710. 710. Raundin e parë, nuk është, po flas për raundin e parë. Pritet tani raundi 2 dhe raundi 3, për të bërë pastaj një analizë, po them më të thelluar të numrave në bachelor. Gjithmonë ne nuk flasim, dhe po ta kemi në përqindje, për shembull në këtë moment për bachelorin, numrat që kemi deri tani do të thotë që ne kemi përmbushur 44.31% të kotave që kemi kërkuar. Ndërsa me programet e karakter profesional janë 44.79%. Pra më thash është pothuajse njëjti trend, kjo është diferenca. Pasi të përfundojnë edhe regjistrimet e raundit 2 dhe 3, pasi të përfundojnë edhe regjistrimet e ciklit të dytë, programe master, i shkencës dhe master profesional, dhe nëse do marrim kotat e doktoraturës, në fund pastaj ne, diku ndoshta nga fundi tetorit, fillimi i nëntorit, ne do jemi shumë të qartë për numrin e saktë të studentëve në vit të parë në Universitetin Luigi Gorakuqi Shkodër. Pakën e të randë parë, ka dhe e kështë që është gazetaria me të student dhe versia me tre pakën nga dhona zyrtare mund ketë në një ndryshim vogël, fizika vetëm një student apo matematika vetëm 5. Nëse edhe në randet e tjera nuk ndryshon kjo situatë në këtë dhe, praktikisht shfar do të ndonë, do të hapen me një apo dy student, apo do të merë një vendim për t'i pezulluar të vit dhe për të riparë se si mund të... Jo, nuk bëse. Spari nuk ka një kufizim ligjor, pra ne nuk kemi një ullzim, apo një vendim të Ministrisë Arsimit dhe Sportit që detyron IAL të mbyllë këto programe. Nuk i kemi. Natyrisht kjo është çështje që do të diskutohet në rektorat dhe pastaj vendimi përfundimtar i takon Senatit Akademik. Por unë, meqense është viti i parë dhe siç e dini, unë në këtë zyrë kam hyrë me datën 27 gusht. Unë do bëj çdo lloj përpjekje që me çfarë lloj kostoje ne të mund të majmë të hapura këto programe studimi, edhe me këtë numër të kufizuar apo të reduktuar. Pse? Sepse duke filluar reformën e programeve, që kam parasysh pra ndryshimin e së brendshmi, disa masa së brendshmi dhe mundësisht hapjen e programeve të reja, apo ndoshta ristrukturimin e programeve ekzistuese, ne kemi shpresë që të rritet ky numër vitin që vjen. Kështu që unë do bëj çdo lloj përpjekje dhe besoj edhe Senati do jetë në të njëjtën linjë që të mund të ruajmë programet të tilla, sepse do shikojmë edhe mundësinë se ka disa kota për shkak që vijnë nga trojet. Dakor, është numër i kufizuar, por ne jemi përpjekë që të mund të orientojmë në këto programe. Pra jemi përpjekë që të mund të orientojmë në këto programe. Megjithatë, siç thash, vendimi përfundimtar i takon Senatit Akademik. A pedagogësh janë të rrezikuar vendin e shumë? Jo, në mënyrë absolute. Asnjë, ne jemi në organigrama jonë është shumë e qartë, madje në varësi të ngarkesave që kanë pedagog, se mos harrojmë, numri mund të jetë i reduktuar i studentëve për programe studimi, por është shumë i lartë numri i programeve studimit. Dhe janë disa, po them, detyrime ligjore të cilet ne jemi të detyruar të respektojmë. Natyrisht, do thënë, performanca për personelin brendshëm akademik dhe të jashtëm realizohet çdo vit dhe mbi bazën e performancës se këtyre pedagogëve do bëhet rikonfirmimi ose jo i tyre, kjo është çështje tjetër, por nuk lidhet me numrin e studentëve apo me numrin e programeve të studimit. Kështu që ne stafi është normalisht është në punë, po punojnë për përgatitjen e vitit të ri akademik 2024-2025. Profesor, fat pak më parë se po flasim për shifra, edhe në ato shifra janë dekurajuese në momentin që ne flasim, jo vetëm për këtu, po edhe për gjithë universitetet tjera. Ndërkohë që ju thatë që do bëjmë, do tentojmë që të nisim
reformën kurikurale, që është shumë e rëndësishme. Pra, sa do t'jeni ju të vëmendshëm si rektor në këtë, që pavarësisht shifrave që janë, por cilësia e niveli i atyre studentëve të cilët në moment që dalin nga Universiteti Luiç Burakuqi të Shkodrës të jetë i barabartë me studentët tjerë edhe të rajonit por edhe të Evropës. Sepse këtë në fund fundit duhet të jetë, pavarësisht shifrave të sa mund. Sepse shohim që kemi probleme, qoftë me programe, qoftë me metoda, qoftë edhe me e qartë, Simon, s'pari ishi shumë korrekt kur that që një gjendje e tillë, pra një status quo e tillë referuar numrave nuk është vetëm për Universitetin Luiç Burakuqi. Domethënë unë dje kam pas kontakt me shumë rektor të dy sektorëve dhe është pak a shumë i njëjti trend. Trendi i vjetshëm, sepse nuk është se ka ndryshuar situata nga vjet si vjet sa i takon krizës demografike apo aspekteve të tjera që është një analizë pasaj që bëhet për jush, bëhet në media nga ekspertë arsimit të lartë kështu me radhë. Kështu që ky numër thash, nëse ne do të arrijmë të ruajmë trendin e vjetshëm me një rritje të lehtë, unë e konsideroj sukses. Spari, s'dyti, reforma që unë thash, pra reforma kurikulare dhe dizenjimi i programeve të reja, sidomos edhe programe dyvjeçare me karakter profesional, besoj do të ndikojnë në rritjen e numrit. Aspekti dytë që ju that, është si thush ajo do filloj me një herë. Problemi i si ju dole tek cilësia programeve të studimit, që lidhet pastaj me cilësinë e diplomës në dalje që do marrin studentët. Pa diskutim që ne do ta rishikojmë. Unë mendoj që ka vend për të ndërhyrë në silabuset, pra në programet e lëndëve. Ka vend, unë dje kam bërë një inspektim në mënyrë të rastësishme për disa prej silabuseve dhe shoh që ka probleme. Pra, ne duhet jemi pak më të updateuar, më të përditësuar sa i takon literaturës që ne përdorim. Dhe prandaj do nis sot një tur takimesh nëpër departamente që se literatura shumë e rëndësishme, që të jemi në kontakt me zhvillimet, për shembull marrim informatikën. Ku nesër do kemi një takim me drejtuesin e departamentit atje që është bashkë me matematikën. Ne do ta nisim me shumë guxim këtë që ju thoni. A ka dik që deri tani kanë 0 student profesor? Program studimi që thoni ju, po, është deri tani është programi studimi është historia bachelor. Është historia që ende nuk kemi regjistrime. Profesor, ju keni thënë që Universiteti i Shkodrës duhet të jetë një qendër e mbarë veriut, por jo vetëm edhe e rajonit. Nga këto vende të para, ka një shifër nga këto 600 e sa student, më së shumti janë vetëm maturantët shkodranë që e kanë zgjedhur, apo janë edhe nga rrethe të tjera? Keni këto vende? Nuk e kam në këtë moment, po i përpunojmë. Pyetje shumë e drejtë, të falenderoj, madje siç thash kisha një kontakt me kryesekretaren dhe unë do ta bëj nisur nga fakti që jam vetë sociolog. Pra një analizë e tillë, le të themi sociologjike ose për të parë gjeografinë e studentëve nga vinë, është shumë e drejtë kjo, sepse pse duhet ta bëjmë diçka të tillë? Dhe ka nisur që sot kjo analizë, para se të filloj, kur të mbaroj raundi i dytë, ne do jemi në gjendje të kemi të qartë sociologjinë e studentëve që vinë në Universitetin Luiç Burakuqi, sidomos në bachelor. Pse? Sepse do të na ndihmojë ne në atë fushatën e rekrutimeve për vitin tjetër, që unë kam thënë, ne si institucion do jemi pak më agresiv në kuptimin e kontakteve që do kemi me çdo gjimnaz, duke filluar nga Ulqini në Prizren dhe në gjimnazet e zonave verilindore. Kështu që të sinqerisht falenderoj edhe një herë, por ne do ta bëjmë dhe po e bëjmë një analizë të tillë. Në këtë moment nuk jam gjendë ta them se cila është gjeografia. Kam edhe një pyetje që lidhet me pedagogët. Para pak ditësh në rritën sukses të universitetit kam parë që një grup pedagogësh kanë dalë në pension, emrat njohur, të cilët kanë dhënë edhe në shkenca sociale dhe jo vetëm. Ndërkohë në konferencën që keni dhënë gjatë mbledhjes së parë senatit keni folur edhe për një hapje të rekrutimeve të reja.